Ne të kemi një bashkëpunim për të cilë gjërat dhe për të ndërtuar gjërat. Ne na intereson që të kthemi në funksion të banorëve të kombinatit, se LSI-a nuk është thjesht një parti politike. LSI-a është një familje e ngrohtë e cila i mban afër fëmijët e saj për të ecur përpara, për të zhvilluar përpara dhe për të ndriçuar përpara. Prandaj është në mod të jesh me LSI-n. Ju faleminderit dhe ju uroj suksese. Kemi qenë pjesë e angazhimit dhe ngritjes zërit në shumë nga problemet e rinis. Karta studenti, karta e Bolonjës, problemet e punësimit rinis dhe shumë probleme tjera, të cilat na kanë prekur çdo ditë. Dhe fitoria e 2013-s do të fillojë nga kombinati Sonila Lame. Giuliano Vangel. Reizi. Dhe Darzaimi.